Mirë mbrëma, zonja e zotrin, jemi televizionistë një dhe kjo është Klik Plus. Sonte jemi bashkë me kryetarën e TETOV-s dhe televizis Besta, zotrin Bilal Kasami, mirësi edhe kryetar, respekt. Mirësi u gjetëm, faleminderit për ftesën. Po shihemi pas një viti, më pas bën një vit apo jo? U bën një veturi me kryetar. Me shpresë që ata që na shohin do vlerësojnë punën dhe atë se çka ke përmbush. Po para se të shkojmë të flasim për detaje, në detaje për ose nga ajo që mund të flasim për TETOV-n. Sot nuk ishe në takimin e liderve që tiri, kryeministri, për arsyet të cilat i quajte se një lloj sabotimi që bën takiftesës që bëret e partive politike shqiptare. Dhe në anën tjetër, edhe si një shpëtim, po të shkoj, do ishte se një lloj shpëtimi për BD-n. Tani, humbe rast, apo jo kryetar? Vlerësoj që çështja që ka të bëjë me ndryshimet kushtetuese, është një rëndësie të veçantë për shqiptarët, nga aspekti që ndryshimet kushtetuese bëjnë për të zgjidhur një problem të kahmotshëm me një vend të antar të bashkimit Europian, si që është Bulgaria, por që njëherësh përket me identitetin e një popull, në këtë rast e popullit Macedonas. Pra, kontesti me Bulgarin ka të bëjnë me kontestimin që Bulgaria ja bën poplit Macedonas dhe kërkesa për të futur poplin Bulgar në kushtetutën e Macedonisë së Veriut ndërlidhet edhe me deklarimet apo me pozicionimin e politikanëve Macedonas, elitës politike Macedonase, që përfundimisht ata kanë arritur të mbrojnë gjuhën Macedonase. Ju e dini, më thanë, gjithat famë që ju dha në shkrimit të marveshjes së Frontexit, ku u shfridzu për herë të parë në një dokument me bashkimin Europian, të pranuar edhe nga Bulgaria si gjuhë Macedonase, sepse dimë që deri tash gjuha Macedonase në institucionet europiane ka qenë definuar si gjithçka, po jo si gjuhë Macedonase. Dhe prandaj ne vlerësojmë që në këtë ndryshim të kushtetutës duhet të futet edhe çështja që ka të bëjë me gjuhën shqipe në këtë rast, ku përsëri, nëse ka qenë fakti pamohueshëm që gjithë komunikimi me Bashkimin Evropian, me Bulgarinë ka qenë në gjuhën Macedonase, edhe pse Bulgaria nuk e ka njohur asnjëherë si gjuhë Macedonase, përsëri është një fakti pamohueshëm që 20% në kushtetutën e Macedonisë së Veriut i referohet gjuhës shqipe. Pra, ne kërkojmë mirë kuptim, ashtu si kërkojnë popullin Macedonas nga ne, këtë rast ne kërkojmë mirë kuptim nga bashkëqytetarët tanë Macedonas, që njëherë për gjithmonë, pra 20% të cilin ne vlerësojmë si nënshmues për shqiptarët, të largohet dhe të futet ajo që është fakti pamohueshëm dhe argumenti pakontestueshëm që i referohet pra popullit shqiptar apo gjuhës shqipe. Dhe në këtë drejtim, ne kërkuam që të ulemi me gjithë partitë shqiptare, konform marveshës së nënshkruar, deklaratës për të cilën angazhohemi edhe më tutje, sepse unë nuk kam informatat që do njëra nga partitë politike, apo ndo njëri nga liderët e partive politike nënshkruese të saj, kanë dalë dhe kanë thënë që deklarata është e vdekur, dhe për ne nuk vlen më tutje të rjezë e partive shqiptare, që të dim se në qëfar pozicion është jemi. Pra, vlerësuam si momentin më të përshtatshëm që partitë shqiptare, parlamentare, të ulen dhe ashtu si ishin deklarimet e mëparshme që çështja e largimit të 20% nga kushtetuta e Macedonisë së Veriut dhe zvendësimi me gjuhën shqipe është çështje e absolvuar dhe është çështje e te kaluar në disa momente, ashtu kanë qenë deklarimet politike, dhe ne vlerësuam që duhet të ulemi dhe të bashkërëndojmë aktivitetet. Sinqerisht, nga deklarimet e tyre, ne vlerësuam se do t'i, më thonë, përgjigjen pozitivisht ftesës tonë, dhe prandaj ne e morëm këtë si përgjegjësi që të bëjmë një ftesë të tillë, por nga momenti kur ne e bëm ftesën, shkoj një apo dy ditë, dhe erdhi ftesa edhe kryeministrit apo deklarimi i tij dhe më vonë erdhi ftesa për takimin e gjithë kryetarëve të partive parlamentare në këtë rast dhe ne vlerësuam si një tentim për të shpëtuar BD-n sepse BD jashtë definicionit
të gjusë Shqipe në vend të 20% që është çështje cilën ne vlerësojmë si aktuale, duhej që të referoj edhe për zhvillimet rreth avancimit të drejtave të shqiptarve në përputhje me obligimet që ka marrë si parti që është në qeveri me deklaratën e partive shqiptare, pra bëdi duke mos qenë e gashme që të referoj se çka ka bërë, sepse aty ka disa pika shumë konkrete. Një ndër ato pikat konkrete ka të bëjë edhe me gjuhën shqipe. Pra, nëse opinioni është i informuar, pra një ndër pikat më të rëndësishme të asaj deklarate thotë që gjuha shqipe duhet të avancohet me kushtetut gjuhë e barabart me gjuhën maqedonase dhe alfabeti latin të jetë alfabeti gjuhës shqipe, pra të jetë i barabart me alfabetin cirilik të gjuhës maqedonase. Pra kjo është shumë, them, mirë e definuar aty dhe ne vlerësojmë që gjithë partitë shqiptare duhet... Kthejmë një nga një, se ju ndëgjova me shumë vëmendje që të dinë edhe shikuesit. Po thoni që keni thirrur takimin me liderët e partive politike shqiptare për të kërkuar llogari BDI se ku e ka çu punën rreth marrëveshjes. Është kështu. Rreth marrëveshjes dhe me theks të veçantë që të kemi një qëndrim të përbashkët rreth largimit të 20% dhe fuqjes të gjuhës shqipe. Dhe ato do duhet ta jap llogari BDI-ja. Gjithë partitë që janë pjesë e qeverisë, po edhe ne për periudhën të cilën ishim në qeveri, ne ishim të gatshëm edhe ne të referojmë se çfarë kemi bërë gjatë asaj periudhe derisa kemi qenë pjesë e qeverisë. Okay. Tani zoti Kovaçevski, kryeministri, po thoni se e shpëtoi BDI-n për si? Vlerësojmë që e shpëtoi BDI-n me atë që BDI duhej të tregoj sepse nuk merr pjesë në tryezën e partive shqiptare. Aha. Nga momenti kur e ftoi tryezën e gjithë partive parlamentare kryeministri, atëherë gjithë fokusi i opinionit publik ishte në takimin e liderëve të partive parlamentare dhe nuk ishte në atë se përse BDI nuk pranon që të ulet me partitë shqiptare dhe të jap llogari për atë që ka arritur. E kuptoj. A e humbët rastin ishte pyetja kur hapëm mision? Jo. Nuk vlerësojmë se kemi humbur cilat mund të jenë kërkesat se kryeministri Kovaçevski tha pas takimit, besoj që e keni pa, që është shumë mirë sepse në plan të parë të gjithë i treguan kërkesat e tyre. Madje zotri Pavle Trajan tha, po shkojmë që jetë me njerë. Vlerësoj që çështja dhe tema për të cilën u thirr takimi liderve në parlament nga kryeministri, për ne si Lëvizje Besa është çështja absolvuar fare. Pra, në asnjë moment Lëvizja Besa nuk ka pasur dilema rreth orientimit euroatlantik të Maqedonisë. Pra, ne insistojmë që gjitha problemet e hapura sa më shpejt të mbyllen dhe sa më shpejt Maqedonia të haproj drejt integrimit të plot në Bashkimin Evropian. Pra, ftesa që të diskutohet rreth orientimit euro integrues të Maqedonisë për ne është një çështje që nuk ka se pse ta diskutojmë. Nëse ka të diskutuar se çysh më bë 80 vota ky kuvend me gjithë orientimin perëndimor të Evropës, se edhe tema e bisedës, edhe ftesës duhet të jetë shumë konkrete. Po. Se atëri po vjen sikur për inanc keni shkuar takim. Jo, ne vlerësojmë që ftesa dhe çështja për të cilën është bërë ftesa, për ne nuk kemi ne dilema dhe nuk kemi çka të humbim far rasti të humbim. Pra nuk kemi ne, nëse ndonjëri nga subjektet politike, të cilat i ka ftu kryeministri, ka dilema rreth orientimit të shtetit drejt Bashkimit Evropian, e keni pa pas takimit, secila pi subjektet politike ka dalë pas takimit dhe ka treguar për kërkesat e tyre që kanë në sajt të ndryshime kushtetuese, si pala shqiptare, si pala maqedonase. Kështu ishte, domethënë nuk është për shqiptarë. Çka u vakt? Edhe këtu ishte, se cili prej tyre tha. Shefi i opozitës, zoti Mickovski tha, ne duam se këtë qeveri duhet të shkojnë shpesh se nuk e ka votat për ndryshimet kushtetuese për cilat e ka marrë premtimin se do e ruaj. Tani 80 vota nuk janë. A do të llogaris blanko në votat tuaja, kryeministri Kovaçevski? Nuk keni kushte asnjë lloj për të votuar? E përkrani Aliancën për Shqiptarët që thotë që duhet të hyjmë pak më thellësisht ndryshime kushtetuese, që publikisht edhe nuk i kemi marrë vesh se çka. Kuptoni, është një gamë xhër. Patjetër, po shijo. Ne bëjmë kështu me ka komplet po bëjmë. Fatmir, ne ka kërkesa pa ne kemi thënë, Fatmir, ne kemi thënë që çështja shqiptare në Maqedoninë të Veriut nuk zgjidhet
me, them, me një veprim apo për një moment, sepse është shumë më komplekse. Pra, pozicioni i shqiptarëve si popull shtet formues nga ky pozicion ku jemi sot kërkon një dinamik dhe një proces të cilin ne duhet ta dim ku e nisim dhe ku mbarojmë edhe për fat periudhë. Është koha për më ndryshu, jo, më akomodo kërkesat e shqiptarëve. Po them që është koha që edhe një çështje ne ta rregullojmë në kuadër të avancimit të drejtave të shqiptarëve drejt pozicionimit të tyre si popull shtet formues i barabartë me popullin Maqedonas. Pra, ashtu si ndodhin temat e ndryshimeve kushtetuese, ne jemi të kujdesshëm ashtu edhe t'i hapim çështjet e shqiptarëve të cilat ne duam që t'i avancojmë. E dini që edhe në 2018-ën me marrëveshjen e Prespës, pra si rezultati të cilës dolën ndryshimet kushtetuese, ishte vetmja lëvizja Besa që imponoi edhe çështjen shqiptare të jetë pjesë e ndryshimeve kushtetuese, ku edhe diaspora shqiptare u fut në kushtetut ashtu si maqedonasit kërkuan dhe arritën që të mbrojnë identitetin e tyre me ndryshimin e emrit nga Maqedoni në Maqedoni e Veriut. Edhe tash, ne vlerësojmë që tema për të cilën thiret takimi dhe... Takimi par formalit të gjitha subjekteve politike parlamentare për diskutuar saktësisht ndryshimet kushtetut. Është takimi par. Tëni, në aspektin formal, kufton kryeministri ti bëjmë këtë. Nuk është sikur marrveshja e Prespës, kur ishte e hapur në asnjë sekond për shqiptarët që të parashtrojnë kërkesat e tyre. Ju kujtohet, faktori ndërkombëtar ishte. Prandaj mos e bëjmë këtë kohë. E tani, në takimin e parë, prandaj ju pyeta, humbet rastin se humbet rastin. Prandaj Fatmir, jo, ne vlerësojmë që ne vlerësojmë që nëse një subjekt politik thot, po e duam zëvendës presidentin e shtetit. Duam ndoshta edhe të përfshijmë ndryshimin e kodit zgjedhor që presidentin ta zgjedhim në kuvend e ju në votë të drejtë për drejtë. Për shembull, ne flasim më, domethënë më në rrafshin më pragmatik, që nuk kupton se kjo pragmatik është edhe kjo mendesë kushtetuese. Kupton se po tash duhet të shohim se ku jemi edhe ku duhet të arrijmë. Në këtë momentin politik të cilin jemi ne tash, ne vlerësojmë që në momentin kur Maqedonia e zgjidh edhe një problem me një shtet fqinj, këtë rast me Bullgarin, ne duhet të zgjidhim edhe një problem që kemi ndër etnik në Maqedoni të Veriut, që ka të bëjë me definicionin e definicionin në shmues të shqiptarëve, si që është 20%. Por, kur flasim tash me mënyrën dhe rrugën se si të arrim dhere aty, ne prande vlerësuam që para prakisht, përshkak se ka të bëjë me të drejtat e shqiptarëve, dhe tash arsyetimi se nuk duhet ne si shqiptar të ulemi bashk, kjo për mua është banale, sepse partit shqiptare edhe më tutje, gjitha ta të cilat sot janë në parlament me votat të shqiptarve, artikulojnë dhe pretendojnë se mbrojnë të drejtat e shqiptarve. Për deri sa, këto parti kërkojnë votat e shqiptarve. Që pavarësisht ftesës, erdhën së erdhën që kërkesa tuaja për shqiptarët janë gjithmonë ato të njëjta të cilat duhet thënë në takime formale, edhe pse nuk realizohet takimin që keni thirrë ju. Ta sqarojmë opinionin. Se pra, ne duhet më sqarojmë mes vetë pastaj. Po, pajtuan. Po s'ndodhi. E po duhet të ndodh. Po mirë dhe po s'ndodh. Duhet të ndodh sepse ne kërkojmë votat e shqiptarëve. Do ftoni prap. Ne kërkojmë votat e shqiptarëve. Derisa kërkojmë votat e shqiptarëve, nuk e kshot të arsyeshme dhe të kuptim atë se nuk guxojmë ne si parti shqiptare të ulemi dhe të koordinohemi. Kur ne shumë shpejt kemi pasur ulje të dy liderve të partive maqedonase, pra nuk ishin gjithë partijit aty, as të qeverisë, as të opozitës, kur u takuan, dhe përse nuk u problematizua, pra ky takimi dy kryetarve të partive maqedonase ku u fol për çështje të caktuara. Prandaj ne vlerësojmë që pretendimi se nuk guxojmë ne si parti shqiptare të ulemi dhe të koordinohemi për çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët, pa çështje specifike, dhe në këtë rast në çështje specifike se largimi 20%-shit dhe zëvendësimi me gjuhën shqipe nuk mendoj se ka. Dhe prandaj ne kërkuam që të ulemi si parti shqiptare, të sqarojmë bash, a jemi apo nuk jemi që të largohet 20%-shi, a vlerësojmë apo jo se është momentumi politik që të largojmë 20%-shin dhe të shkojmë në takimin e kryeministrit. Ma thëni, zoti kryetar, publikisht, juve do koaliciononi me cilin do subjekt politik, se të dy janë tani, të dyja dhe mëro edhe lësë dhe më ngritin koalicionet për të vazhdu, për gjithë monjën dy. Kështu e dini dhe ju, edhe kështu ka qenë praktika dhe më tani. A koalicionet më ju me vëmëro nëse kushtë të zënë, dryshimet kushtetuese dhe ja komodon, për t'ja komodum fani, kërkesat e shqiptare.
A koaliciononi? Fatmir, ndoshta dhe prandaj ne pretendojmë që kemi të drejt të plot me këtë që e kërkojmë edhe që edhe në këto ndryshime kushtetuese të futet avancimi çështje shqiptare. Atë kërkon edhe shqiptarë, gjitha partitë tjera kërkon në kuvend. Sepse në, do të thënë, nga momenti kur ne ishim pjesë e qeverisë dhe kishim një marrëveshje të shkruar, në atë marrëveshje të shkruar, një ndër pikat i referohet edhe ndryshimeve kushtetuese në të ardhmen. Pra, partneret e koalicionit zotohen që çështjet me interes të shqiptarëve apo me avancimin e të drejtave të shqiptarëve janë çështje për të cilat nëse DMR fiton zgjedhjet e ardhshme. Bëni koalicion, okay, do të vi edhe aty. Prandaj duhet të bëj një sqarim të, më thon, për Lëvizja Besa është e vetmja parti e cila kemi një marrëveshje me LSDM-n ku ishim pjesë e qeverisë dhe ne ku dakorduam që në hapjen e parë të kushtetutës, ne do t'i diskutojmë edhe këto çështje. Dhe ja momenti kur hapet kushtetuta dhe ne t'i diskutojmë këto çështje. Pra, me cilën do parti politike, me cilën do parti politike, Maqedonase, ne fillimisht do t'ulemi të bëjmë një marrëveshje ku sigurisht një ndër temat boshte do tjetë edhe avancimi i të drejtave juridiko-kushtetues të shqiptarve. Pra, nuk flasim ne... Në më thamë, ose përgjithsot lutna shumë kryetor, po të petë shumë direkt. A bë një koalicion me VMRO nëse nuk i akomodon kërkesat e partive politike shqiptare për ndryshimet kushtetuese që ju jep të drejta që duan shqiptarët pa kushte? Unë po them që... Pa hequr batinterin, pa hequr... Kuptani, jam plot gjëra që ka kërkuar edhe unë po e them shumë tepër për drejtë. Që ne si Lëvizje Besa, ashtu si në të kaluarën, që kemi qenë konsistent deri në fund, do të vazhdojmë të jemi konsistent. Me cilën do parti maqedonase do të ketë një marrëveshje koalicioni qeveritar, nëse në atë marrëveshje do të jenë edhe të drejtat e shqiptarëve apo avancimi të drejtave të shqiptarëve. Pra, në këtë rrafsh, nëse cilado qoftë ai parti politike nuk pajtohet që dhe jetë pjesë e marveshjes për koalicion qeverisës, edhe avancimi që është shqiptare, ne nuk do të nëshkruajmë një marveshje të tijet. Pra, unë jam shumë direkt në këtë qështje, që pjesë, Lëvizja Besa nuk do të bëjt pjesë asë një qeverie, nëse në marveshjen e koalicionit nuk do të jetë edhe avancimi i të drejtave të shqiptare. A mund do të kjo avancim para zgjedhjeve? Një qeveri e madhe teknike, sigurisht mundot, zotë Mickovski, sigurisht që gjithë shka është e mundot, një qeveri e madhe teknike, kjo qeveri e papë, si ka numër për ndryshime kushtetuese, edhe të shkojmë zgjedhje. Sigurisht që mund të ndodhë, sigurisht që mund të ndodhë. A mund të krijohet një qeveri e madhe, si që thonë, koalicioni gjanë, i gjitha partive politike, për të bërë ndryshimet kushtetuese? Nuk e shoh të nevojshme, sepse... Nuk e shoh të nevojshme për fshirjen e Besës në atë qeveri. Nuk e shoh të nevojshme një qeveri të zgjeruar, shkaku që për të bërë ndryshimet kushtetuese, ne si Lëvizje Besa themi që të futet edhe kërkesa që kanë partitë shqiptare, besoj edhe më tutje, që edhe partitë tjera që ndrojnë në atë që e kanë deklaruar më herët që 20% duhet të zëvendësohet me gjuhën shqipe. Nëse kjo bëhet pjesë e ndryshimeve kushtetuese, ne jemi të gatshëm që edhe çështje tjera të cilat janë me interes gjithë qytetarë që ti pranojnë. Po cila do qofshin ata kërkesa që përmendet? Cila do që përmendet edhe partitë tjera kanë kërkesa të tilla? Nëse ka dakordsi nga gjithë partitë politike, sigurisht që do e bëjnë 80 vota në parlament dhe të shkohet në zgjedhje të parakohshme. Çfarë do vëmëros që sheshin ju me vëmëron zgjedhjen? Se megjithatë, me deputetët, dy deputetët tuaj, numri është 74. Duhen edhe 6 deputetë të vëmëros për të arritë të 10-in. Jo, po pyes juve se po thonë nëse bëhet kjo ka të drejtë vëmëroj, atëherë unë nuk do të futem ndoshta si parti tjera apo lider tjerë që thonë kush si do të votoj. Unë po e them shumë drejt për drejt, njëjt po i referohem përsëri 2018-s. Unë po them që votat e Lëvizjes Besa janë aty që të hiqet 20%, të zëvendësohet me gjuhën shqipe dhe pastaj të diskutojmë edhe për çështje tjera për të cilat ne nuk kemi dilema sa i përket integrimit euroatlantik të vendit. Pas përfshirjes së bullgarëve në kushtet. Pas përfshirjes së bullgarëve, pas edhe tema tjera të cilat do të thonë jo më gjithashtu thoni keni kusht. E ndryshojmë këtë, votojmë në pako. Ne në fakt e shohim si kusht të cilin mund ta vendojnë të tjerët për
të përkrahur në ndryshimet kushtetuese. Atëherë ju e votoni ndryshimin kushtetues pa kusht. Ne vlerësojmë që pse duhet të ketë kusht që të largohet 20%-shi. Pra, ne e shojmë se është tash kërkesa në bazë të marrëveshjes. Po, vetëm sharroni një lutje më shumë. Po, votoni që nuk i votoni ndryshimet kushtetuese pa u përfshirë për shqiptarët në kushtetutë. Që i njëjti ndryshim. Që ne ose bazë të marrëveshjes së fundit me Bullgarinë dhe planit për të vazhduar rrugtimi drejt Bashkimit Evropian, pra është edhe brenda një viti të ndryshohet kushtetuta dhe të futet populli bulgar në atë. Tash, për ne nuk është diskutabile kjo çështje, po për ne është me rëndësi që me LSDM ne kemi një marrëveshje që në momentin e parë kur do të hapet kushtetuta, të zgjidhim edhe çështjen shqiptare. Po ju nuk shkon takim sot. Po nuk. Rasti i parë sot ishte formal. Pse duhet ne të shkojmë në takim? Rasti i parë formalisht është sot. Pse të shkojmë në një takim? Jo, po ma, për mëne për herë të dytë u thash që e hupët rastin. Jo, nuk është e vërtet. Pse duhet të shkojmë në një takim? Jo, po thoni kishim. Pse duhet të shkojmë në parë diskutojmë? Po nuk na duhet takim ne për të realizuar këtë të cilën ne jemi dakorduar. Jo, po thoni në rastin e parë të diskutojmë. Nëse LSDM-ja, nëse BD-ja dhe gjithë partitë qeveritare nuk e kanë këtë dilemë, të cilën ne themi që nuk e kemi, atëherë nuk duhet takim liderësh. Atëherë, s'paku atinë të cilat janë të deklaruar për këtë që janë pro heqjes së 20% dhe zëvendësimin me gjuhën shqipe dhe janë pro integrimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian, kush në momentin e cilit është përfshirja bullgarëve. Pra, nëse për këto dy tema nuk kemi dilema, atëherë nuk na duhet diskutojmë për këto çështje. Nëse ka çështje tjera për të cilët duhet të diskutojmë, thirrim takim të liderëve me çështje konkrete. Pra në këtë rast, nëse prandaj unë po e përsëris, nëse ndonjëra nga këto parti politike ka dilemë rreth kësaj, Partitë Shqiptare për heqjen e 20% dhe Partitë Qeveritare në këtë rast LSDM-ja për çështjen bullgare, atëherë ne thrasim takim të liderëve dhe diskutojmë këtë çështje. Takimin e dytë kur tefton Kovacevski do shkoni? Me çfarë ju? Nëse përsëri, nëse përsëri ka të bëjë me këto tema, ne vlerësojmë si të panevojshme, sepse vlerësojmë që qeveria, pra ndryshim kushtetuese si kanumra. Ne vlerësojmë që qeveria për këto çështje duhet që të artikuloj ndryshimet kushtetuese që ka të bëjë me fuqen e bullgarëve dhe me heqjen e 20% dhe pastaj të shoh se kush është pro dhe kush është kundër dhe pastaj të diskutoj konkretisht se si të arrim të 80 deputet. Pra, nuk është çështje këtu a janë se më të arsyeshme marr informat për dorës së parë nga kryeministri për ditë prej tij ai ka votë 80 deputet ajo në vend se prej mediave. Shumë të çeshpë pyes. Për çfarë? Tani se mungesa për çfarë kryeministri për çfarë në takime të tilla mundet më përgjigje për 80 deputet për ndryshimet kushtetuese. Për çfarë teme? Për cilën ndonë ndryshimet kushtetuese po thoni do shkojmë bash. Mirë, për shumë tema ne mund të kemi jo 80 deputet. Për të ndryshu kushtetutën. Edhe për prandaj themunet, ne kërkojmë ndryshime kushtetuese me çështje konkrete. Fuqen e bullgarëve dhe largimin e 20%-shit. Dhe definicioni i gjuhës shqipe. Janë tema konkrete, nuk flasim ne tash a kemi 80 deputet për një temë të caktuar. Pra tema është e caktuar. Është pra fuqja e bullgarëve dhe zëvendësimi i gjuhës shqipe me gjuhën shqipe. Dhe për këtë ne duhet të flasim. Po. Nuk duhet të flasim për rrugtimin e Maqedonisë drejt Bashkimit Evropian. Okay. Dhe prandaj them, po të ketë kshu tema pra. Në këto tema ne si lëvizje BES-a nuk kemi dilema. Kryeministri ne të i dërgoj këto ndryshime nga qeveria në parlament dhe ka votën tonë. Nëse flasim për kushtëzime tjera, atëherë duhet të flasim ata parti politike, të cilat kushtëzojnë me temat të caktuara. Të caktuara, në rregull. Zoti Taravare ishte shumë i prerë për këtë punë. A gaboj që shkoj ai? Duhet të shiu, se vetë që nuk shkut, jo thoni që zgabuat. Ata që shkuan a gabuan. Jo, nuk mund të vlerësoj veprimet e partive tjera. Tha se futja e Shqipërisë në preambull bashkë me turqit, malazezët, kroatët, tërbeshët, ju pas të që dëgjuam, çfarë do kishit propozuar tjetër në takim të tillë të liderëve për ndryshime kushtetuese? Ka ndonjë gjë tjetër pos heqja aty 20%? Unë vlerësoj që
nuk duhet komplikuar. Që duhet interpretim? Fatmir, unë versoj që nuk duhet komplikuar procesin. Unë versoj që nuk duhet komplikuar procesin. Sigurisht që çështja shqiptare nuk zgjidhet vetëm me largimin e definicionit 20% për gjuhën shqipe. Vlerësoj që avancohet ndjeshëm, vlerësoj që ky definicion është nënshmues për shqiptarët, por për gjithçka tjetër ne do të kemi momente tjera. Pra ne kemi thënë që nga momenti kur do të avancojë ndjeshëm Maqedonia drejt Bashkimit Evropian, sigurisht që do të krijohet klim edhe më favorshëm që në kushte paqeje, në një dialog gjithë përfshirës me shqiptarve dhe maqedonasve, t'i hapim edhe çështjet tjera për të cilat vlerësoj që Maqedonia ka nevojë për të qenë një shtet funksional, një shtet i cili do të krijojë mirëqenie, do të krijojë zhvillim për qytetarët e vet dhe një herë për gjithmonë do ndalet largimi i të rinjve nga Maqedonia e Veri. Me shpresë që ndalja e të rinjve do funksionojë dhe do arrijë qeveria që t'i shërbej, si shtoni juve qytetarëve, me juve në kryu të asoj qeveri, jo si pjesë e koalicionit, shkon kam qef shumë me patë punë, sepse është një proces i pandalshëm këto vite të fundit në Balkan. Nësë të flasim për opozitën shqiptare, krahas kërkesave që i keni të artikuluara për ndryshimet kushtetuese, se sa e bashkuar është ajo si pas josh, zotri Kasami, që është mundërim në shpjegu se si opozitë do arrini që të fitoni dhe të bindni këtë shumicë që me këto ndryshime do shkojmë në zgjedhje. Sepse kjo është artikulimi i fundit nga sot që dole, nga vetë zoti Mickovski, po shkojmë në zgjedhje, të kemi një qeveri, po nuk tha që do e votojmë nëse hinë në qeveri ai, apo jo ndryshimet kushtetuese. E ju tani qa, për opozitën shqiptare? Unë vlerësoj që shqiptarët përfundimisht janë të lodhur nga 20 vite qeverisje të dështuar të BD-së, dhe kur e them këtë nuk është vetëm deklarim politik, por është edhe imbështetur në argumente, në fakte, dhe këtu ne do të përmendi disa nga ato argumente. Një është suksesi i pakontestueshëm i Lëvizjes Besa në Tetov, ku kishim zgjedhje jo për kryetar, jo për individ, po kishim zgjedhje partijake për këshillin komunal, pra kur çdo parti politike edhe listat pamvarura dolen dhe kërkuan vot për të menaxhuar me Tetovën. Dhe ku Lëvizja Besa doli subjekti i pari pak kontestueshëm dhe bindshëm të gjithë subjekteve tjera. Tjetër argument ka të bëjë edhe me vizitën tonë të fundit që kemi, pra maratonën që kemi nisur të vizitës së mërgjimtarëve të diasporës, ku ne kemi një përkrahje të pakontestueshme si Lëvizje Besa gjithandej ku shkojmë. Pra kjo do të zgjatë dhe do të vazhdojë, do të lëvizim në çdo qytet dhe në çdo rajon të ku janë shqiptarët dhe të cilët vlerësojmë që në momente historike është jashtë Maqedonisë. Jashtë Maqedonisë sigurisht, po në vendet e Bashkimit Evropian, ku vlerësojmë që diaspora ka bërë ndryshime në momente më kritike dhe ka qenë pranë vëllezërve të tyre në vendlindje. Dhe këto janë aktivitete politike sekretarit Lëvizjes Besa. Sigurisht, pra, janë aktivitete... Nuk shkanë atë sekretarit Tetovës. Po, tash, edhe si kryetarit Tetovës, unë kam takime zyrtare. Se kështë të kush i pagu shpenzimet, komuna apo jo vetë? Ajo që ka të bëjmë me pozicionin tim si kryetari komunës, sigurisht që mbulojnë nga buxheti komunës, por aktivitetet e mija si kryetari partijës politike mulojnë nga buxheti i partijës, para buxheti partijak. Në Gjermani, unë kam qenë edhe në takim me kryetarin e komunës së Leverkusenit, ku veç më bashkë biseduam për projekte konkrete. Pra, kjo është... Shëndoni këtu punën edhe. Po sigurisht, pra... Se ju folët, në herë në parë, folët kemi për krajnë e madhe, po e shojmë atje në teren, Fatmir, së më thatë si... Sigurisht, pra, vizita ime... Se Lëvizja Besa, folët, jo për të tovën... Po, pa tjetër, vizita ime në Leverkusen, kjo ishte dy dimenzione. Dimenzionin si kryetar komune, ku në pata takime zyrtare në me kryetarin e komunës, me drejtorin e ndërmarjes së transportit publik, ku biseduam për projekte konkrete të bashkëpunimit të dy ndërmarjeve të transportit publik. Mi po nisët më abete me folë për Lëvizjen Besa jashtë, për fitorën në Tetovë. Po, tani vish për kujta që a ishte të folë. Pa tjetër, po, prende edhe po ju them. Lëvizja Besa, asi kryetar. Tani më bëtë një dhjetë që të dyat, kushe pagun faturën që ka të bëj me mua si kryetari Lëvizjes Besa dhe kabinetin tim, gjatë vizitës zyrtare, pra janë nga buxheti komunës Tetovës. Por,
piesa tjetër, sepse vizita nuk është vetëm pra vizit zyrtari si kryetar komune, por ishte edhe një herësh edhe si kryetari Lëvizjes Besa me piesën e bashkë qytetarëve tanë. Pra, në atë moment, në atë çështje ne jemi shumë të kujdesshëm që mos e rëndojmë, po ju them edhe kjo është... E që keni nda punë në ju si kryetar, sa ditë keni pagu për buxhetin, sa ditë për partijak? Po të regoni shikuzë. Apo jo, po thonim, qartë, qartë, po them shumë... I kujdesshëm e tregu. Fatir, se, shikjo, kati shumë konkret do jem edhe aty, sepse kishte edhe këshu në për komentet të ndryshme, se... Po mirë, ta bëjmë tërëq. Sa ditë keni nai sekretar, sa ditë si i besës dhe i të tërë. Jo, po thënë jam transparent, jo unë. Po prandaj po them se vizita ime ka qenë zyrtare me kërkes dhe me, në bashkuni me kryetarin e komunës së Leverkusenit. Dhe pastaj në takimet e mia që i kam pas me qytetarët, janë takimet të cilat janë bërë si takime aktivitete shtesë. Por, këtu duhet të sqaroj sepse kishte edhe kështu keq kuptime dhe tentim për deformim të realitetit që edhe pjesa tjetër politike që ka qenë bashkë me mua, pra funksionar partijak që kanë qenë bashkë me mua se shpenzimet e tyre janë buluar nga buxheti komunës, që këtu duhet të sqaroj opinionin që nuk ka të bëjë me aspak me të vërtetën. Pra, unë si kryetar dhe pjesë e kabinetit tim që është në kuadër të komunës, një pjesë e shpenzimeve kanë qenë të mbuluara nga buxheti komunës. Kurse pjesa e ekipit i cili ka qenë si antar të Lëvizjes Besa, ata shpenzimet janë të mbuluara nga buxheti i partisë. Pra, ne jemi të kujdesshëm. Po, kjo mund të edhe të argumentohet edhe me... Me qa, do qasën dokumente zhëtare për shpenzime gjatë putimet atje. Mirë, kështë do pishtetar më në bëna të punë. Para se t'yjmë në emision, një miku jam për Tetovës, ma dërgoj këtë fotografi, që thot që cilësia ajrit është e rrezikshme në Tetovë 127, kjo ishte ora 8:44, kryetari dashëm. Më të regu para se të vishtetën do të si dominus është për 2.25, ndër e shumë rëzgjia se ma përcëllën e këtë punë. Më thonë, në kumë pranu, kanë 8:43, kjo është orën 8, pëllëm orën 8. Pse ndodhë kjo, pse vjenë ajri kështu në Tetovë? Për këtë çështje do të pyetet qeveria, do të pyetet ministrat e qeverisë, sepse ne e dim që jemi në kohë të krizës energjetike. Në kohë të krizës energjetike, në kohën kur ka qeveria ka shpallë krizë energjetike, sigurisht që merr disa masa për të përballur me atë krizë energjetike. Disa janë të arsyeshme, po disa janë edhe absurde. Një ndër ato vendimet absurde të qeverisë është pra vendimi që ndërmarrje të komunat. Ajo puna mos u nxjerrë me dru, po jo me rrim, Komunat mos mund të themelojnë ndërmarrje komunale për menaxhim e ndryshimin publik që të kursejnë në harxhimet e tyre sa i përket rrimës për ndryshim publik. Vetëm për një vit, ne kemi diferencë që paguajmë ndryshimin publik prej 60 milion euro si rezultat i asaj që komunët e Tetovës nga momenti i nisjes së krizës energjetike kaloi në tregun e lirë. Ndryshimi publik, nëse ka një të mirë publike, ajo është ndryshimi publik. Okay. Dhe prandaj ne kërkojmë që variantat më të lira dhe me kosto më të ulart të ndryshimit publik. Dhe ne nisëm iniciativën për të themeluar një ndërmarje komunale e cila do tjetë në tregun e reguluar të energjisë elektrike dhe qeveria me një vendim absurd të kundërligjshëm, pra ndalon komunat që të themelojnë ndërmarje komunale, që është antiligjore. Po ndërlidhni me ndotjen. Po, prandaj duhet të them. Okay. Dhe në këtë rast, pra nëse qeveria shkon në këtë ekstrem, në këtë absurd, që të ndaloj komunat për të themeluar ndërmarje komunale për ndryshimin publik, atëherë qeveria duhet marrë edhe përgjegjësinë e ndotjes, sepse ndotja vjen nga derivatet të cilat shfrytëzohen pra nga burimet që emitojnë karbon dhe emitojnë ndryshim publik. Jo, jo, unë flas për ndotja, pra ndotja vjen si rezultat i se ma përmendë qeverinë. Po sepse qeveria në ka shpall krizë energjetike, Fatmir. Në moment kur qeveria ka shpall për ndotjen, po tani për kompaninë për ndryshim publik. Po unë duhet të sqaroj opinionin që edhe çështja e ndotjes
është problematik të cilën duhet qeveria të balafaqohet, Fatmir. Sepse qeveria ka shpall krizë energjetike dhe duhet të marrë masa. Ju jetonin të tovë. Okej. Çfarë duhet bëj? Çfarë duhet bëj komunitari? Çka thotë? Çfarë duhet bëj komunet të tovë? Sa të shkojmë të punës? Po jo prandaj, po tash duhet të sqarojmë opinionin. Cilat janë përgjegjësitë e kryetarit të komunës? Bëjmë përpara ka qenë çështja e Jugohromit. Bëjmë kur ke marrë tokë, mbajt edhe në emision mes Bërllogut, në mes të tovës dia mbani mend apo jo? Kuptoni, e kuptojmë edhe ndjejmë të tova. Po, nuk është që e bona këto për ndonjë prapaskem. Po, ndotja nuk vjen, ndotja nuk vjen si rezultat i qeverisë suaj, nuk e fash atë punën. Po, prandaj them, ndotja vjen si rezultat. Po ju jetoni aty. Fatmir. Çka ndot ajrin tek ju? Në të tovë. Ndotin ajrin energjensës të cilat përdoren për ngrohje. Dhe ato shtëpit, po shtëpit dhe industrit të cilat në vend të rrimës elektrike shfrytëzojnë dru, shfrytëzojnë qimir, shfrytëzojnë naft, shfrytëzojnë atë që mund ta bëj komuna Tetovës për ta ulur ndotjen e ka bërë që nën kupton se nga momenti i shpalljes krizës energjetike komuna Tetovës nuk ngrohet me naft, po ngrohet me rrimë elektrike. Pra në këtë rast është qeveria ajo e cila, konform vendimit për të shpallë krizë energjetike, duhet të ndërmarë masa dhe përsëri do i kthehemi atë që përmendët ju. Tash, a duhet të ndrojmi me rrimë elektrike, a duhet të ndrojmi me dru? E po prandaj po them, është çështje që qeveria duhet, nuk është në kushte normale, që dhe pra kjo ndotje nuk vjen si rezultat i pushtetit lokal, por vjen si rezultat i vendimeve të qeverisë. Po mirë, ju po thoni që i identifiku si çështje e Amvistridhe. Kështu po ma thoni. Unë po them që vjen si rezultat i vendimeve, të qeverisë për të shpallur krizë energjetike dhe si rezultati asaj, pra shfrytëzimi i atyre mjeteve për të ngrohur të cilat janë më të lira për qytetarët. Në këtë rast, qeveria përderisa ndalon komunat për të hapur ndërmarje komunale për ndriçimin publik, atëherë qeveria duhet t'ju dalë në ndihmë qytetarëve që të gjejnë ashtu resurse për ngrohje të cilat janë më ekologjike. Ama atëre kjo ndërmarje të cilin ju po sante po e tregonin publikisht ka pas bëj edhe me qenë një furnizues tjetër i energjisë elektrike. Sepse për ndryshimi publik, me ndotjen për Amvistrive, nuk muj me lirë. Fatmir, unë për zotin mundohem të sqaroj se mundohem të sqaroj se qeveria nëse bie një vendim të tillë që vinë në kundërshim me ligjin, atëherë duhej që të asistoj qytetarve, Amvistrive, familjeve, që të gjejnë ashtu forma të ngrohjes së shtëpive të tyre të cilat do të ishin ekologjike. Besoj se jam shumë i qartë këtë drejtim, sepse nuk është në kushte normale ku mund të ti referohemi për gjithësive cilat i ka komuna. Tu na shiku tash, po na thot, një shiku të thot, tek shkolla fillon na imprashur, është terë kur lëshon dzënësin nga shkolla edhe terë, edhe qenë ka shumë, dhe që ju lut na, qa do të bëjmë na, ata fajsojmë qeverina, po jo? Jo, tash, aty ku janë përgjegjësitë të komunës, ne në përditshmëri ne marrim masa për ndryshimin dhe riparimin e poçeve elektrik dhe që të kemi drita në gjitha rrugët e Tetovës. Pra është një rjet i madh ku mbi 8000 poçe elektrik, mbi 8000 njësi ndryshimit publik kemi në gjithë qytetin, në gjithë pjesën e komunës së Tetovës dhe e ke parasysh në përqindje më të ulët, por nuk e kam për momentin se po them që është në bazë ditore ku dëmtohen ndonjëherë edhe nga qytetarë, ndonjëherë digjen sepse amortizohen, janë të amortizuar edhe ne çdo ditë pra ndryshojmë me dhjetra dhe dhjetra poçe elektrik që aty ku kemi denoncim nga qytetarët ne në moment reagojmë me ekipet tona dhe shkojnë dhe intervenojnë dhe ndryshojnë dhe riparojnë në ndryshimin. Do flasim për çështjen patjetër edhe çendra, nda caka atje se është një problem të cilin nuk e keni vetëm ju si komun, po në veçantë tek ju. Zotë kryetar, prej 16 prioriteteve të bëhet përcaktuara para një viti, në kohën e fushatës, ju i thoni të tovarëve sonte, që cilat i keni përmbush? Ju kujtojnë 16 prioritete? Janë shumë, duke nisur nga ajo kryesorje që kemi thënë, pra transparenca, komunet e Tetovës është komuna e vetme, e para dhe vetme,
mbledhet e ishte transparenca. Për transparencë po arrin vetëm ashtu. Tash, edhe ajo çështje kush far parametra merre dhe kush i përgatit ata indikatorët e transparencës. Jo, zotë Taravari. Unë po flas Fatmir, po flas shumë argumentuar, që nën kupton. Nëse flasëm për transparencë, pra Këshilli Komunal i Tetovës është i vetmi i cili shkon drejt për së drejti. Mbledhjet e Këshillit Komunal shkojnë drejt për së drejti. Okay. Pra, llogaridhënia është e vetmja komune Tetovës, edhe më tutje, e cila publikon pra borxhin e komunës. Dhe unë, pra nuk e publikova vetëm borxhin e... Por kontratat mbi vepër, që punësimet ju kujtohet. Po kush, po, a i publikon do një komun tjetër kontratat mbi vetë për jashtë komunës Tetovës? Kontratat që jepni përmes organizatës? Ne po themi që kontratat në vepër i kemi publikuar dhe do t'i publikojmë. Sa i përket punësimeve, në komunë Tetovës ka punësime me vendim që janë, me vendime të përhershme dhe me vendime të përkohshme pra vjetore. Sa janë vendime të përkohshme zotri kryetar, si ju kujtohet shumë mirë emisionin kur kishin para azhë, dhe thoshte çfarë shikoi Fatmir. Po, kush ka marr para, çysh se vjen madhe, dhe isha me plot kuptimin e fjalës bara me ju, se në parë të tetovarit taksa paguze. Po. Tani ju sonte mas një jetë çaj thoni sa keni punsu. Ne po i themi tetovarve që në asnjë moment nuk po për, kur flasim për transparencë. Për transparencë, pra, në asnjë moment në komunë Tetovës dhe unë edhe këtu, pra po balafajtohem në përditshmëri me situatat cilat unë i kam gjikuar dhe vazhdoj t'i gjikoj. Pra të atyre të cilat marin roga, paga, marin financa nga komunet Tetovës dhe nuk ju shërbejnë tetovarve. E dhe, tash, ju tu, keni punësu sa veta që i shërbejnë tetovarve? Ne... Që mos flasim për ata, që ishi për ata do vje kohë, do flasim. Po ju që keni bu? Ne ata të cilat janë përmes agencionit, pra... Sa veta? Tash... Jo, okay, do ta publikojmë edhe atë si numër nëse ka nevojë. Po nga dalja në emision nesër do ta dërgoj si mesazh dhe do ta kesh si informacë. Shala, mërëzat, publikisht po e thani. Po e them publikisht. Mund ta thoni, a është më shumë se 100? Jo, nuk është më shumë se 100. Ma pak se 100 është. Në, më thonë, ata cilët janë përmes agjensionit të punësuar me vendimet përkohshme janë më pak se 100. E ata që janë me vendime gjatë një vjet që qeverisë suaj në Tetovë, sa janë zotri kryetar? Po them edhe njëherë, më thonë, ka kontrata... dhe prej jush në komunë. Prej agencionit janë më pak se 100. Më pak se në komunë? Sakt... E në komunë? Jo, në komunë, ata punojnë për në komunë, po angazhimi është konform ligjit, pra përmes agencionit... Sa të punësuar keni sot në komunë, zëti kryetar juve? Po edhe këtë po them edhe njëherë. Qysh se dini sot punësu me keni? Fatmir, për të u tarifën e së dini për vete. Fatmir, është më thonë, është më flasë me numbra precisë, përsëri po them, unë nuk kam marrë të flas, nuk kam qenë përgatitur të flas me numra saktë, se tash jam kryetar komune dhe duhet të flas, po sigurisht do të flas me kompetencë. Pra, nga nesër do ta dërgoj si informat sa janë me vendim të përhershëm, momentum, sepse mund të brenda ditës dikush të vinë, dikush të shkon, sepse ne kemi lëvizje të marrim punëtor. Po nesër do në shkruani se besoj asnjë kontratë kur të kërkoni dhënë. Po për nesër, unë për nesër kur do ta dërgoj informatën, do ta kesh informatën që në ditën e nesërme sa janë me vendime të përhershme në komunën e Tetovës, sa janë me kontrata mbi vepër dhe sa janë të punësuar me vepër ne i publikojmë Fatmir, se këtu të ndaj. Kontratat mbi vepër i publikojmë. Tregoni Tetovare ku ju shkojmë parë. Fatmir, kontratat mbi vepër i publikojmë rregullisht. Unë kur flas tash flas për punësimet. Po be kontrata transparencë. Punësimet, po prandaj po flasim për transparencë. Nesër do ta dërgoj në porosi sa janë të punësuar në komunën e Tetovës me vendime të përhershme dhe sa janë me vendime, punësime vjetore, me kontratat të përkohshme. E qysh me sfidojmë atë numër neve? Kur të na japë në juve, do e marim si fakt të kryrë. Si gazetar, ne i sfidojmë ato që na thojnë politikanë dhe se marim si fakt të kryrë dhe argument të prerë. Po e sfidojmë, do të më shkoj me SMS ti uj në komunë, më thon kryetari më ka thon kështu ku jam kontratë. Është deklaratë, është do të jetë komunikim zyrtar tash, sido. Po ju kujtoj gjithë gjërat, thoshë zonës te uta ju keni më shumë se 800 vetë është ju. Prandaj ju nxorrët kontratë, vetëm nxorrët kontratë. Jo, më në këtu Fatmir tash. Dhe këtu është çështja që ne flasim për besueshmëri të atyre të cilat ne i publikojmë dhe edhe këtu, pra edhe këtu, unë duke pasur parasysh këtë që thoni ju, që është shumë legjitime, unë veçmë jam në komunikim me institucione ndërkombëtare, më konkretisht me
Usaidin që ata të me një bashkëpunim ata të publikojmë pra të dhënat cilat kanë me komunet e Tovës veçanërisht dimensionin financiar, sa i përket borxhi publik dhe kondicionit financiar të komunës, që të flasim për një institucion transparent, për një institucion i cili do t'i besohet, se shqiptarët shkuë e ktheni situatën. Pra, nëse un ju tregoj numrin e të punësuarve, ai numër është i besueshëm. Pra, që këto të dhëna, Fatmir, që këto të dhëna, që këto të dhëna të jenë të besueshme, që këto të dhëna të besueshme, ne po kërkojmë dhe po bashkëpunojmë me institucione, institute relevante ndërkombëtare që ata ti publikojnë. Pra, edhe sa i përket punësimit. Është rrit numri, është rritur borxhi që ka komuna, ju pritet. Jo, nuk është rrit, është ulur. Ose është ulur dhe ne po ju e dini, unë se di. Te të vazhduan ta dëgjojmë. Po ne po e treguam se është ulur. Po, tash është përsëritur legjitime. Për buxhet. Çfarë shpjegoj? Jo, ne folëm, kishim një press konferencë. Mirë, unë tash kam në emision. Okay. E, prandaj po them edhe një herë, tja, nuk është çështja këtu ke parasysh se atë pyetjen e profesorit në herë sa janë vrarë në luftë dhe pastaj me emra. Edhe këtu prandaj ne jemi të vetëdijshëm për këtë çështje. Po, po them që ne jemi transparent. Po jemi transparent deri në fund. Dhe kur flasim për këtë transparencë, prandaj po them që komunet e Tovës është komuna më transparente dhe unë flas me argumente konkrete. Pra, komuna e Tovës është e vetmja që publikon në bazë 3 mujore kontratat në vepër. Okay. Nuk kanë, nuk e di, ai ja keni parashtruar ndonjë kryetari tjetër se përse juve ju kam në emision. Jo, nuk jam unë i vetmi që vim misafir te ju. Po, vetë unë juve ju kam thënë në emision. Okej, okay, unë po flas. Po bëjnë me Kastile, këtë vetëm juve më ju. Nuk flas me Kastile, unë po flas se indikatorët, jo, Fatmir, unë po flas që indikatorët dhe argumentet që i jap unë janë argumente të besueshme. Ju kujtohet, këtë të marrë të dinë që kanë kritikuar pse keni zgjedhur një agjenci për të punuar me saj, për cilën sonte po thoni që më pak se 100. Po thua që po thua, kritiku, jo Fatmiri. Po thua që kjo është antiligjore dhe no, tjerët nuk e shfrytëzojnë. Po e them, po e thoni pra, unë në asnjë moment nuk kam thënë Fatmir që në asnjë moment nuk kam thënë që të punësuarit të cilët punojnë komunë të Tovës janë të tepër. Edhe sot komunet e Tovës ka nevojë për profesionist. Po, dhe cilët ma herë ta që ka halo, unë halo jeku me ato që kanë qenë të punësuar për parë dhe zvin kur të të varë se shonë shirë. Po, prandaj po them, thatë ma herë, po, s'ka, do të me punësu ma shumë. Po, tash, ne duhet me punësu, tash duhet me punësu profesionist, Fatmir. Po, s'pjo përzina në punë, veç, po, tash që duhet me punësu profesionist, dhe duhet me i largu ata cilat vin, nuk vinë në punë. Dhe kjo është shumë e qartë. Po, në bazë ditore si vinë në raportet e... Në bazë ditore si vinë njërë... A, kush vinë punë, raporteve kush vinë punë, ne i përcjellim ata që nuk vinë, dhe në momentet kur vinë dikush që e shojmë se është i përgatitur profesionalisht për lëmitët saktuare që ka të bëjmë urbanizmin, juristë të mirë, ekonomistë të mirë, në institucionit në brenda komunës, ne po angazhojmë, sepse ne angazhojmë njerëz që t'ju shërbejnë të tovarve. Pra, edhe njëherë t'i këthemi dhe transparentës. Pra, komunet e Tovës, po e përsëris, është e vetmja për sa i përket transparentës që mbledhjet e Këshillit Komunal shkojnë live. Është e vetmja që... Më përpës për projektet kapitale. Është e vetmja që borxhin publik e ka publikuar dhe e publikon. Dhe për të, ne jemi në bisedime edhe me një institut në institucion të këmëtar. Po e thatë një se edhine, kuptoj. Po flasë për transparencë. Amo kështë është projekt kapital. Jo, jo, ju thatë tash cilët janë premtimet, gjashmet premtimet të cilat ne kemi premtuar dhe cilët i realizojmë. Projektet kapitali janë kapitale dhe nuk realizohen për një vit. Për një vit. Okay. Ne flasim, mund të nisi tash edhe ato të ti numroj, se sa projekte ne kemi realizuar në komunë të Tovë, cilat BDI nuk i ka realizuar për 9 vite të qeverisjes paraprake. Pra, projekte të cilat ne kemi realizu infrastrukturore kapitale, si që janë asfaltimi rrugve, kanalizimi, ujë, rjeti ujit dhe bushe e gropave të cilat janë përgjithshmëri. Po, po, e përmenda... A mushën gropa që ashtë to? Fatmir. A i shonë kronikën, po, shmu për shonë kronikën. Okay. Regjia, di lutën shumë të shonë kronikën, edhe lusë të adjem kameramat, në abjen ka di gotuj se kanë harru. Me në asjelu të shonë një vrejti publike, dhe në shonë bashkë kronikën këtu. Regjia, lutna shumë, besoj që është në regji që është ja e mbushjes së gropave, sanimit të tyre në... Përse si mbushim, tash pëse i mbushim? Na, nuk e thash pëse si mbushim, asë njëherë, vishë pës, a bëtë kështu puna, sepse
I pash, ka qenë një ekspert aty të cilë, fol për ato, nuk është që unë mirë në vesh, se si jam ekspert. Sigurisht, pra, gjejmë edhe ekspert të raste për të tovan. E tani, ju e dini, ju e dini, është ashtu asë. Ku janë ata ekspert për qajirin, për kërqopën, për strugën? A, Fatmir Ali, jo, s'po di me bo për ku janë ata ekspert? Regjia, a malëshoni kronikën, apo po vazhdojmë na elshojmë? Faleminderit shumë, regjia. Në Tetov filloi sanimi i gropave në për rrugë. Siç mund të shihet, në pamje asfalti rishtrohet pa u hapur asfalti i dëmtuar. Sipas ekspertit të komunikacionit Blerim Neimi, kjo mënyrë është e gabuar. Bën gropa më të mëdha, domethënë plasharriqe më të mëdha këtu zakonisht bëhet prerja e asfaltit, domethënë deri tek via, domethënë ku të eliminohet tërësisht dëmtimi i asfaltit, lihet me materialin, i cili quhet emulsion ose një lloj materiali tjetër, domethënë që përfshihet baza e asfaltit, që janë dhe produkte të derivateve të naftës konkretisht, dhe bëhet domethënë sanimi i gropave ose plasarrëqeve më të mëdha. Edhe kalimtarët e rastit, të cilët i pyetëm, thonë se këto arnime nuk do të qëndrojnë shumë. Ne e dobro, vak. Treba dhe se praj e kushtu treba, dhe se seqë asfaltit pa dhe se praj. Mislite dhe ka që dërgjë ova vaka? Nema da dërgjë mogu. Brgo që se rasipe. Ja ti da, mnogu dobra rabati opština ta, super. Koga gi prave, ama koga ne saka e vaka, se ga krpenici ima i to e. Mislite dhe ka që dërgjë ova vaka? Që dërgjë, može 15 dena, 20, që dërgjë, da. Ndryshe, më 10 qershor të këti viti, Komuna e Tetovës nënshkroi tender për sanimin e gropave dhe sanimin e rrugave të qytetit të Tetovës me vlerë prej 18 milion denarëve, apo rreth 300.000 eurove. E pa më bashkërënikën? E pa më. Se janë nëse me ekspert apo jo ekspert? Po, shqyotash, prandaj, po them, aq gropa sa më kalan më bëdhejnë në Tetovë nuk mbillen për një vitë. Është dashur të bëni një reportazh për herën e parë kur i kemi mbillur gropat, ashtu si thot eksperti, me gjithë ato standarde cilat i kemi mbillur, dhe është dashur që të keni parasysh kërkesat e qytetarëve që të intervenohet urgjent edhe ato gropat cilat ne nuk i kemi pasur në plan vjetor për këtë vit, për t'i sanuar ashtu si kërkohet në bazë të kërkesave. Pra, kjo ki intervenim ishtë i jashtëzakonshëm, sepse, po them edhe njëherë, më thonë, janë gropat cilat janë vërtet problematike për qytetarët dhe ne kemi intervenuar jashtë planit vjetor që të intervenohet deri në sanimin e radhës. Se ju del në ndim banorve, së është gjithmonë puna e kryetarit që mi dëgju kërkesat. Por unë po të pësë puna do që ashtu më bo, Fatmir, as do të më bo jo, që ashtu. Ti puna, do që ashtu më bo, fjala ju të dëgjojnë kete të vartë. Puna e cila... Së përkam gropat e BDI-së, asë që kam bo ata për para. Ato gropa i kam gjetë mirasa të ju, Fatmir. Sa të shbë gropat nuk i pruna unë i gjetë ati në mesin... Në regullë shkrytar, pa edhe prandaj ne mundohem... Fatmir, ama po në kështu, kryetar. Ne po mundohemi që në mënirë sistemore të zidhim problemet. Çka nuk kupton kjo? Ne asfaltojmë rrugë dhe deri tash dikun 10 rrugë i kemi asfaltuar komplet dhe ata rrugë më nuk kanë problem të tovarët me ato rrugë. Vetëm pak, të sqaroj, Fatmir, të sqaroj tash. E bëhet reportazhe, ne sqaruat të sqaroj edhe unë opinionin. Dhe aty, pra, qytetarët nuk kanë dyshim për ato punë që janë bërë. Dhe janë rrugë tamam me standarde europiane. Dhe jo në bastë planit vjetor. Gjithashtu, kemi sanuar gropa në ata rrugë, të cilat në bastë të vlerësimi që është bërë, janë bërë nga ekspertët, cilat janë në komunë të angazhuar, dhe të cilat kanë vlerësuar se ata rrugë duhet të sanohen, dhe ai sanim do zgjatë paku 2-3 vite. Dhe ata rrugë janë sanuar me ato standarde të cilat kërkohen në bazë të ati intervenimi që është bërë. Dhe ato janë bërë dhe aty nuk ka pasur ndonjë vërrejtje nga qytetarët. Dhe tash, edhe nga ekspertët, dhe tash shkojmë në fazën tjetër, që përsëri janë zgjidhje të momentit dhe askush nuk thotë se këto mbushje të gropave do të zgjatin një vit e më shumë. Pra, këto mbushje të gropave janë për mos me i prish vetura qytetarët deri në pranverë. Jo, a e me para pa pare? Me gjithë shka, ku ka, nuk ka zgjë pa pare, Fatmir. Po, se me pagu dy herë për për një të më punë, mes me bo po, për pare së të mirë. Po, sepse dëmtohen qytetarët, ne po i sanojmë, Fatmir, ne po i sanojmë ata gropa,
që të mund mos dëmtojnë veturat e qytetarëve që në planin vjetor të 2023-shit edhe ata rrugë do të asfaltohen. Fatmir, një ndër ata rrugë që cilat janë bush ato gropat për të kaluar momentin, është edhe rruga kryesore nga xhamia e Sahatit që njihet në Tetov në qendër deri në qarshi të epërme. Pra, edhe aty, duke pasur parasysh që asfaltimi i plot i rrugës, si gjithë rrugët tjera, do të duhet të kërkojë edhe një muaj apo nuk e di sa, ne kemi shkuar që për momentin ti mbushim ata gropa që mbas të kërkesave dhe ankesave të qytetarëve, që në momentin kur do të asfaltohet të rruga, atëherë do të bëhet tamam me standardet që duhet. Pra, edhe një herë, pra, ne kemi asfaltuar rrugë komplet që janë rrugë edhe njëherë me gjitha standarde europiane, kemi mbushur gropa aty ku nuk do ketë nevojë të intervenohet për 2-3 vite dhe janë bërë me standarde që kërkojnë dhe kemi intervenuar me kërkesë të qytetarëve vetëm në mënyrë provizore të mbushim ata gropa deri në pranverë kur edhe parashihet asfaltimi i plotë atyre rrugëve, sepse po të shkojmë ne, atë që thoni ju, a bën me para edhe pa para, a? Pra po të shkojmë me kërkesat, po të shkojmë me kërkesat cilat duhet, standardet cilat kërkojnë për t'i asfaltuar, ata kushtojnë 10 fish më shumë se sa që ne imbushim mënyrë provizore vetëm për momentin që të mund t'ju dalim në ndihmë qytetarëve, sepse nuk janë në plan, nuk kanë qenë në planin vjetor ata gropa të asfaltojnë këtë pra. Ne gjithat infrastrukturë të rënuar të Tetovës cilën e kemi gjetur, kemi plan se si ta përmirësojmë. Dhe ai plan nuk kupton se ne do t'i asfaltojmë gjitha rrugët për një vit. Pra, për një vit ne kemi kuptoje. Kujtohet gjatë zgjedhjeve, kur ishte kjo me fotografitë, kronikave tona, sepse din që kemi punu për hak të tetovarëve, të pushtetit në asnjë komunë, në asnjë as pushtet. Jo, seriozisht vetëm për hak të tetovarëve, sepse vetëm faleminderit që din janë punë. Faleminderit që përcjellni gjithë. Nëse ju më thoni që po harxheni parë të buxhetit dhe po i thoni punë mirë që kjo, dhe punë e marr, atëherë është Unë sqarova dhe shumë mirë edhe intervenuar. Unë sqarova, Fatmir. Atëherë ne duhet ta lëmë si në komunën e Çajrit që e bëhet po ju reportazhën që ajo rrugë e cila është hapur para zgjedhjeve dhe ende nuk është mbyllur, ha? Unë duhet t'i lënë gjithë rrugët ashtu, si i ka, si kanë lënë kolegët e mi. Atëre, po mbajt mend se dikush që i ka sanu aty për aty. Jo, unë duhet me mbajt mend që asfaltoj rrugë, mbushi gropa me standardet që kërkohet, por një herësh për të ndal dëmtimin e veturave dhe pronave të qytetarëve, i intervenojmë edhe aty ku nuk e kemi në planin vjetor, që në planin e vitit 2023 edhe ata rrugë të asfaltohen me standardet që kërkohen. Pra, ne jemi të detyruar, Fatmir, që të punojmë në tri rrafshe njëjtën kohë, për zgjidhje afatgjate, për zgjidhje afatmesme dhe për zgjidhje momentale. Zgjidhja momentale mund të bëhet vetëm me ato intervenime të cilat ne mund t'i bëjmë për momentin. Për çështjen e qenë vendacak, ke gjithë formun kryetari dashtun, se sikur edhe familja jote edhe gjithatë po, atje, te lashe është e përgjithshme. Pra, unë dhe kryetari thot çka? Njëni pi premtime për cilat kena folur gjëre gjatë. Po, edhe aty, është përsëri një problem që kërkon problem kompleks, që kërkon zgjidhje komplekse. Zgjidhja momentale është atë marrëveshje të cilët ne kemi bërë me shoqatën Amos, ku ne intervenojmë në situatat kur ballafaqohen qytetarë, që nuk kupton, me ata turma të qenve, ku janë të rrezikshme me 15 e më shumë, ne i shpërndajmë duke i kapur qenë më të rrezikshëm, të cilët paraqesin rrezik dhe ata i eliminojmë nga rruga, konform marrëveshjes cilën e kemi. E kur thoni eliminon, çka i vjen kjo? I largojmë nga rruga. Ku i çani? Atë ka atë probleme ka shoqata, më thon, ne kemi marrëveshje. A ka shoqata strehimore? Nuk është koncepti i trajtimit të qenve me strehimore. Po, pra është tjetër koncept. Dhe për këtë, ne patëm një preskonferencë. Paguhen ata 300 euro për një qenë ndacak të cilin se strehojnë? A paguhen? Po sigurisht, sepse po sigurisht, po sigurisht, sepse kjo është një pagesë e për një qen. Për një qen, okay. E cila bëhet. Prapë kthehet qytet. Jo, nuk kthehet qytet. Jo, nuk kthehet qytet. Prandaj dua të sqaroj opinionin. Pra, ne paguajmë 300 euro për tu larguar ata qen për herë nga rruga. Pra, më thon përgjithmonë nga rruga. Nga Tetova. Nga Tetova. Pra, shoqata ka obligim që ata qenë të cilët i merr,
ti regjistroj në emër të vet, apo antarëve të vet, ju vendon chip qenve dhe nga i moment, ata qen janë pronë private e antarëve të shoqatës apo e vet shoqatës. Dhe nga i moment, ata qen nuk janë qen e nda sa kërkon me pas strehimore. Ligji, nuk e kërkon ligji ne mbështetemi në normativin ligjor që mbështetet në qen... Ligji a e kërkon Fatmir. Që për tante të gjithë... Fatmir, unë po të ofroj... Unë po të ofroj... Pa edhe unë po të sjaroj, Fatmir, pa edhe unë po të sjaroj... E kërkon se ligji se rast, kërkon, në jo në ligji, jo në ne. Fatmir, unë po të tregoj se me këtë formë zgjedh ligjore cilë ne kemi gjetur, ligji kërkon që komunat të ketë marveshe si me gjdo qytetar, me shoqat, të cilët duan që të marin dhe të trajtojnë qenë ndacak, dhe ata t'i bëjnë pronë të vetën, dhe ne ju a kemi dhënë ata qenë dhe ata më përkujdesen për ata qenë, si përkujdesen shtja për çdo kusht tjetër që ka qenë në shtëpi, dhe nga i moment ata qenë nuk guxojnë të kthehen në rrugë. A mund e kom shtëpi, kujdesna për ton shtëpi, prandaj pyet pse ka shtëpi more organizon. Po dai kujdeset në shtëpi, nuk e di unë, nuk është problemi im se ku kujdeset dhe si kujdeset. Po them nëse ligje kërkon. Po nuk e kërkon. Këtë rast nuk e kërkon. Tani nuk e kërkon. Edhe është e qartë. Nuk e kërkon ligje. Ne kemi zgjidhje momentale që e kemi gjetur përmes shoqatës. Ne punojmë për zgjidhje afat mesme, që është përmes rajonit të Pologut. Në mbledhjen e fundit të Këshillit të Komunave të Pologut, ne kaluam një vendim që në kuadër të komunës së Vrapçishtit është përcaktuar një lokacion për strehimore, e cila do të trajtoj qend endacak nga gjithë komunat e Pologut. Dhe punojmë në zgjidhje afatgjate me regulativ lokale të cilën ne nuk e kemi pasur. Për herë të parë në mbledhjen e fundit të Këshillit Komunal, ne kemi miratuar një rregullore për kafshimin nga qend endacak dhe për dëmshpërblimin ndaj qytetarëve. Do të thonë qend përfundimisht nuk shkojnë në Angli, në Britani. Po shkojnë një pjesë edhe shkojnë edhe në Angli. Tani po më thoni që shkojnë në Angli. Po një pjesë. Si herën e parë kur më keni thonë. Po një pjesë po. Pra shoqata është një shoqatë rjeti ndërkombëtar, të cilat ata i sistemojnë qenë ndacak në për familje, në Maqedoni dhe jashtë Maqedonisë. Pra janë në rjetin e shoqatave të cilat i sistemojnë edhe në Angli. Edhe në Angli. Do me thonë, ka një numër i caktuar për atyre, sa pagunin vit? Nuk pagojmë vit, Fatmir. Ne për një qen pagojmë 300 euro dhe ai qen më nuk ka problem. Sa qen keni paguar din tash? Deri tash kanë trajtuar 41 dhe duhet të trajtojnë 82 qen. Edhe për vitin e ardhshëm ne do të arritim këtë buxhet dhe do të trajtojmë edhe më shumë qenë ndacak, por sigurisht që do të vazhdojmë edhe me rregullativën ligjore, sepse Fatmir, unë jam më larg se sot, duke u shkuar në punë, pa është 3 qen në rrugë, të cilat janë qen të vegjël, të cilat janë qenë familjar, nuk janë qenë rrugë, dhe dikush i ka lëshuar në rrugë. Dhe ku është e problemi që në komunë të Tetovës nuk ka një regulore, akt në ligjor, që regulon, përcakton se si qytetarët mund të përkujdesen për qenë të kimba në shtëpi. Pra, që ka ndodhë? Në momenti kur fëmija i di kuj... A më kërkon... ne bëni një normativ regulore të branshmet për qytet juin? Po pa tjetër, është çështje e pushtetit lokal. Ne duhet si komunë ta kemi të tillë. Pra qytetari... Qështë për bëni? Po po e bëjmë, po punojmë. Okay. Po e kemi prunë një regulore, Këshillin e radhës do të bëjmë regulore edhe që regulon këtë çështje, që dal nga dal. Pra ti eliminojmë gjitha burimet e qenë venda sakë. Që majnë qenë me ratë, burimet të cilat, pitbulla, po të cilat i nxjerr i lënë në rrugë. Po, çfarë do? Moment kur lodhet nga apo e humb interesin, e lëshon në rrugë. Kjo është fatkeqësi më e madhe. Për momentin, Fatmir, nuk kemi ne metodologji dhe regulativ se ata të cilën bajnë qenë në shtëpi, të shkoj dikush dhe në bazë të ligjit t'i kërkoj a e ka të vënduar qipin, edhe pse ligji e kërkon këtë, po nuk është reguluar me normativ të pushtetit lokal që inspektorati komunal të shkoj dhe t'i kërkoj ati se a e ka atë qen me qip të identifikuar dhe a e ka të përkujtesu. A i bën vakcinat në regull dhe a i bën përkujtesje në regull. Pra, ne po mundohemi në mënirë dhe në, më thonë, bazë afatgjate të zgjidhim këtë problematikë. Edhe sa do flasim neve për këtë temë, kryetar? Për temën e qendrës. Derisa sepse nga ato që kemi pa nga raporti statistikisht nga raporti i policisë është që neve në nga ministri, nga departamenti i ministrisë së brendshme në Tetovë, është çdo 6 ditë apo 7 e shohim që dikush është kafshuar në Tetovë piçan. Tani,
i bjen pe 365 ditë, çdo 7 ditë dikush ka fshur. Është shumë. Sigurisht. Është shumë kryetar. Sigurisht, dhe kjo nuk ndodh vetëm në Tetov, ndodh gjithandaj. Po, po, folim. Ne në Tetov, Fatmir, shiko, tash ju lutem. S'po them që nuk është problem, po e thash në fillim ç'është problemi i Tetovës. Hajde të marrim modelin e mirë të komunës Tetovës dhe t'ju agërkojmë edhe të tjerëve, sepse problemi me qendën ndacak nuk është vetëm Tetov. Fatmir, lutem. Ja, konkret. E përmenda rastin, me borxhin. Pra, publikimi borxhit, a është një vlerë as është? Nëse është një vlerë, tu bëjmë presion gjithë komunave ta publikojnë. Po mirë, po flasë për komunën të tuaj Tetovës, po mirë, okay. Po a duhet motivuar komunën Tetovës për punët që i bën apo duhet kritikuar gjithmonë për atë që sarin ti bën? Motivuar. Puna juaj është që çaj keni premtuar qytetarit? Mirë. A duhet ndoshta edhe më shumë? A duhet ata vlerësoj dikush? Kuptoni mos e thotë. A duhet ta vlerësoj? A duhet po duhet dikush të skuajmë premtime që keni dhënë? Fatmir, a duhet dikush të thotë po komunet Tetovës është e vetmja e cila e publikon në mënyrë të rregullt borxhin? Komunet Tetovës është e vetmja është e vetmja bankës botërore Tetova nuk është e parë. Komunet Tetovës është e vetmja e cila seancat e këshillit i mban live. Komunet Tetovës është e vetmja e cila ndoshta ka një rregullore për kafshimin e qenve ndacak. Pra, komunat e Tetovës mund me qenë vetë, me që i sanën grupa, qashtu? E komunat e Tetovës është vetëmja që ka asfaltuar më shumë kilometra rrugë se sa gjithë komunat tjera. Min, a duhet kjo të motivohet? Me paratë të tavit, me paratë të veta, të bankës botërore, të... E, kuptani, politika shumë e gjona, mos tani, duhet okay. Të ka po. Publikimi okay. Se nuk e bën, me paratë të tavit, Fatmir? Nuk bën me paratë të tavit asnjë gjonë në smenagje komunë, kryetar. Pse nuk e bën deri tash me paratë të tavit? Po, kryetar, kuptam, Fatmir, ju e menagjoni, nuk se nuk e bën edhe... Për dëgjaj, pasha vëtë për dëgjaj. Fatmir, shumë është e thjeshtë. Hajde. Pra, për dështimet sulmohet e kryetari, për sukseset lavdrohet qeveria. Dhe nuk mendoj se është korrekte kjo, sepse ky projekt po për tavin po flas, për projektin e Blagoja Toskës. Pra, ky projekt nuk ka nisur, dhe është fakt, nuk ka nisur në të realizohet në kohën e Bilal Kasamit. Po parashtrohet pyetja, pse nuk u realizou para Bilal Kasamit? Shumë e thjeshtë. Se duhet të vi punën e rrugëve. Fatmir, se duhet të vi a Bilal Kasami, që ajo rrugë të marë pamje dhe të realizohet. Dhe të dalë një medium, edhe të thotë, po këtë ti kujtohet, po jo, po këtë se bën Bilal Kasami. A deri në atë moment kritikoj Bilal Kasami pëse se bën. Dhe kur merë pamje, si punë e Strashopin Gjurit rrugës, a, dilni në ati, thoni se nuk bëhet as një herë, dhe kur u realizu, po jo, këtë se ka bërë Bilali, po kush e bëri? E njëjtë edhe me Blagoja Toskën, Fatmir, edhe sot, ne e kemi problemin me një banor, për cilin ne punojmë, ashtu si e kërkon ligji, që ta vendosim aty ku duhet të jetë, ti sigurojmë pra banes, apo ti sigurojmë shtëpi, me mjetet cilat i ka marrë nga ekspropriimi i tokës, nga ekspropriimi i tokës, po do të hapet, nga ekspropriimi i tokës dhe të zhvendoset aty ku duhet konform ligjit. Dhe tash, unë nesër nëse nuk e vazhdoj këtë angazhim, Fatmir, Blagoja Toska nuk hapet. Qeveria Ledvik, tërë qeveria e kryeministrit Kovacevski në Tetov, ha? Do më thonë, nuk ka vetë për punë lokale, jo që s'do të më vetë. Jo, pa tjetër. Pse po thoni, pse po vetë? Jo, nuk thash se jo. Jo, ç'është po thoni? Unë po flas. Jo qeveria ju, ju dëgjova tash po thoni duhet të misionit ne po flasim për çështje lokale, për probleme lokale dhe un po sqaroj problemet lokale, ha? Dhe por duhet të jemi korrekt që punët që bëhen, o janë... Kujtë drejtoni duhet jemi korrekt, opinionit, partive në pushtet, qëndër kujtë për i drejtoni? Po i drejtojmë medjave të cilat krijojnë opinionit publik, që nëse bëhet një punë, fillimisht duhet thonë faleminder për atë punë që bëhet, dhe të kritikohet për atë që zbëhet. Pra, jo gjithmonë, të kritikohet për atë që nuk bëhet, sepse ne jemi të vetëdijshëm, Fatmir, që problemet... Dhe pushtetet lokale, ekzekutive, legislative dhe gjyqësore janë të ndarë. Patjetër. Janë të ndarë. Patjetër. Besoj e dini këto dhe dyshoj kur që dini. Po kjo nuk vetëm për Tetovë. Kjo vlen edhe për komunat tjera. Dëgjoni, po për punë Tetovës, po foni sot me bu media. Kjo vlen, ju jeni kryetari Tetovës, ju. Un po flas që un po flas që profesionist macedonist nuk jeni. Do të kisha qenë edhe më i motivuar. Ju a flasni për punën të juaja? Do të kisha qenë edhe më urbanistik, motivuar. Zgjerimi i planit. Ma thoni, objektet që po thonë në kodër të diellit, ja u keni largu. Fukarave, më falni që po e thëmë kështu, që jëmë do baraka, por s'po guxoni me ato ndërtime, paleje, ka ndërtime me leje në qytet, ka ndërtime paleje në qytetin tuaj, të tovë në tamë. Sepse janë në procedur legalizimi, ne duhet të përmbillim procedurën e legalizimit,
para se të rënojmë diçka që s'po legalizohen. Të shohim se cilat nuk janë kanë procedurë legalizimi dhe ata të cilat nuk kanë procedurë legalizimi apo të cilave procedura legalizimi do ju refuzohet, të marrim vendim se çka do bëjmë ato objekte. Pra, edhe këtu, tash përsëri po i kthemi Fatmir. Nuk kemi prishur vetëm barak apo shumë komentet e pyetjet e njerëzve që po mirë, po tash komentet e njerëzve janë të gjithë. Atëherë duhet të nxjerrim edhe ato komente që lavdrojnë punën e edhe punën e kryetarit të komunës. Baraka ose rrëzoni baraka. Po nuk zrojmë, zrojmë baraka. Ne elektorati juaj. Po ishte video të cilën ne nxorëm në faqen time, të cilën e kanë pa gjithme tetovarve edhe më shumë, ku ne prishim edhe objekte të forta. Nuk janë baraka. Cilin objekt? Po i kanë pa, ne i kanë nxjerrë, i kanë publikuar në tetov. Prit që keni ardhur juve në pushtet, a ka ndërtu dikush palen? Jo, s'ka ndërtu, asnjë. Derisa ka marrë punë, aty ku është nisur ndërtohet palena, e kemi prish që në fillim. Ashtu si ndodhi, e kemi prish. Ashtu si ndodhi edhe në kotër të diellit. Ata dy objekte të cilat u nisën në kohën time, u prishën dhe sot është kthyer ajo në gjendjen e mëparshme. Pra, un nuk mund të prish objekte të cilat janë ndërtuar dhe të cilat pa kanë aplikuar për legalizim. E kuptoj. Dhe duhet ta mbillim legalizimin, të shohim cilat objekte kanë mbetur pa u legalizuar dhe të marrim vendim çka më të kemi ato objekte. E kur do të mbyllni temën e legalizimit, zotë kryetar? Po ne kur? Varet për jush. Po patjetër, po punojmë aty dhe thoni, për momentin të gjithë aty në që kanë ndërtuar pa leje në kodër dill, kur ju a legalizoni ose kur ju ktheni përgjigje? Un besoj që brenda një periudhe 6 muajri të parë të vitet të arshëm, kodre e djelit, gjitha pra objektet o do të kenë vendim, sepse në kodër të djelit, gjitha procedurat e legalizimit do shkojnë për mes këshilit, sepse bëhet fjalë për tokë pronë shtetërore. Okay. Pra, kërkesat e legalizimit, aty ku janë tokë private... Sa kërkesa e për legalizim? Në kodër djelit, informatat që i kam, dikund janë bi 100, dikund 150. A ka politikan që kanë kërku me legalizua, kanë ndërtu paleje? Po, ka. Ka. Wow. Ish kryetar të komunës Tetovës? Ish ministra? Ish funksionar? Ka deputet aktual në parlament të cilët kanë kërkesë për legalizim. Ka. Thu, sa deputet janë? Po tash. Po ti e kryetar komune, që mune. Unë po jap informacje, ka edhe deputet të cilët ka edhe pushtetit, drejtor. Pushtetit, do më thonë pushtetit aktual. Ka edhe drejtor të cilët kanë procedur legalizimi. Do më thonë e kanë ndërtu paleje. E kanë ndërtu paleje. Tuk shtetit. E qatë të fatë një. Pasha, zotën, po ajo do të më thanë, fillimisht Fatmir, ne i kemi identifikuar të gjitha. Lëndët të cilat janë të pakompletuara janë në faqe të komunës. Lëndët të cilat duhet të shkojnë në këshill, pra ne i përpunojmë dhe ashtu si i përpunojmë me numër të caktuar, sipas mundësive që i ka këshilli për t'i trajtuar, ne do i dërgojmë në këshill dhe këshilli do të vendosë ato lëndë të cilat ne në bazë të ligjit duhet t'i çojmë në këshill. Pra, procesi legalizimit në komunë Tetovës është para përfundimit dhe për çdo lëndë ne ashtu si kemi premtuar, do të kemi vendim për pranim, vendim për refuzim apo për të shkuar në këshill për vendimmarrje. Ma thonë një lutëm shumë që më kanë shkru dhe për parkingun, është Ulborgja, po jo? Po. Nga ndërmarja. Por, ma kanë tërhek vrejtën që është hyp çmimi i parkingut për 10 dinarë. Është kështu? E po tash shqyqofat me, po. Si fakt dhe të vërtet që ma kanë servu. Ju, Toni, është kështu, së është kështu? është kështu, po parashurët pjeqa pse? Po, normal. Parashurët pjeqa pse? Normal. Okej. Normal. Se këtu ma kanë shu që madja është sytim, jo është rritë benzina. Jo. Nuk është rritë benzina, po ne flasim edhe për mekanizëm të çmimit që ka të bëjmë me problemin më herët dhe ku është më ingerencë e komunës, që ka të bëjmë me çështjet ekologjike. Pra gjithkund nëpër Europë, qendra e qytetit ka parkim, çmimin e parë, zonë e parkimit shumë më të lartë, 2-3 fish më të lartë se edhe në Tetovë, kjo është edhe në Shkup, dhe kjo nuk ka të bëjë me dimensionin fiskal, apo me interesimin për të marrë më shumë taksa, po ka të bëjë që zonë e qytetit nga zonë e qytetit të demotivohen qytetarët që të dalin me veturë dhe të parkojnë në qendër të qytetit. Pra ka të bëjë edhe me çështjet ekologjike dhe të ambientit jetësor. Pra ne i motivojmë për mesritjes së çmimit në qendër të qytetit, i motivojmë qytetarët që të dalin në këmbë të kryejnë punë dhe mos e marrin. Domethënë vetëm në qendër të qytetit keni rrit për 10 dinarë apo keni rrit? Vetëm në qendër, vetëm në qendër të qytetit. Keni shtuar 10 dinarë. Sa ka qenë sa është tash? Ka qenë 20 dhe tash është 30. 30 dinarë. Domethënë është 2 fesh më pak se sa në Shkup. Rrugën, ku ishte rruga? Qarkorja të Tetovë Gjepqesht, pajtimi Drizë ju ka pyt. Ishte në plan të qeverisë, pa në thënë juve se në planet të komunës do bëhet kjo, as do realizohet kjo apo jo.
Jo, ja, ja, është nëse flasim, nëse flasim për qarkorin që ato të gjithçish. Okej. Okay, ç'është në planin të qeverisë? E po, nëse flasim për qarkorin që duhet të nis nga mbikalimin e hyrjes të Tetovës që shkon për fshatin Trebosh, është projekt që realizon qeveria. Jo, është jashtë ingerencave, jashtë. Ka qenë përpara nga jashtë ingerencave të komunës. Thotë ty që a vazhdon të jetë? Për 8 vite a vazhdon të jetë në plan të komunës. Po nuk ka të bëjë me komunën, pra nuk është me ju, gjatë mandatit kaluar. Mirë, interesant do t'jetë. Do t'jetë shumë interesant për çështjen e Tetovës juaj, edhe pse po vin komente këtu që megjithatë ka objekte që po ndërtohen në Tetovën tuaj. Ka objekte që keni dhënë ndërtime të larta? Leja, a ka shumë leja apo jo? Jo, jo. Nuk, do të thonë nuk ka. Shumë, prandaj po thos. Jo, tash qytetarët, qartë, qytetarët me atë ndjenjën që e kanë pasur nga menaxhmenti para pra ku më shumë është ndërtuar palesë sa me leje, edhe tash gjithatë ndërtime që fillojnë të ndërtohen pretendojnë se janë pa leje. Për çdo objekt që pretendojnë se është pa leje, lirisht le të vinë në komunë dhe ne do t'ju sqarojmë se si është statusi juridik i tyre. A është me leje dhe me çfarë leje dhe me çfarë projekti ndërtohen ata? Ndërtohen ato. Për parkingjet. Po mund t'ju them se nuk ndërtohet për momentin objekt pra pa leje. Pra në mandatin tim nuk është nisur dhe nuk ndërtohet asnjë objekt pa leje. E objektin me leje gjatë mandatit tuaj ka shumë. Po, ka. Do të thonë kemi dhënë deri tash disa leje për objekte edhe të larta edhe shtëpi banimi. Për objekte të larta po ta fjalë. Për objekte kolektive. Një ndërtim kolektiv edhe për objekte kolektive që është në zonën e ish quajtur të Shikjellakut, ku ndërtohet një ndërtesë është me leje dhe të cilën është në bazë të planit që ka qenë, leja është marrë dhe ndërtohet me gjitha procedurat legale. Çështjen e rregullimit të planit urbanistik? Po, për çështjen e rregullimit të planit urbanistik, edhe aty punohet edhe në drejtim të planit general, edhe në drejtim të përpilimit të planeve detale. Jemi në fazë të kompletimit të ekipit, edhe për planin general, edhe për planet detale. Kemi angazhuar këtu ekipit. Ekipit, e jo të planit. Jo, edhe planit tash planet detale punohen, sepse aty ekipimi është brenda komunës dhe kemi shtuar nga një që dy që i kemi gjetur në zyrën e planifikimit të komunal urbanistik, ne sot i kemi gati dikon të rreth 10, mund të jenë 7-8 që janë vetëm në zyrën e planifikimit, pra të përpilimit të planeve detale, dhe atë po e them edhe sot publikisht që çdo kush, arkitekt, inxhinier, urbanist që vlerëson dhe don të kontribuoj për Tetovën, janë të mirë se ardhur dhe të jenë pjesë e ekipit për të përshpejtuar procesin e miratimit të planeve detale, për të cilat pra nuk është vetëm përgjegjësia e komunës. Pra, zgjatja e miratimit të tyre ndodh sepse është pra një ndërlidhje e gjitha institucioneve, duke nisur nga Ministria e Transportit dhe institucioneve tjera ku ne marrim pëlqime. Pra, punojmë në dy rrafshe, në miratimin e përpilimin e ekipit dhe përpilimin e planit general dhe përpilimin e planeve detale dhe sigurisht edhe projekteve urbanistike të cilat janë jashtë zonës të planit general dhe ku në bazë ditore ne po trajtojmë projektet. Për objektet pa leje, kështu, është zotëriu Zaiti, thotë objekti i pallmamoll në qendër të Tetovës, është i shtuar edhe një kat para një muaje. Po, është me leje, është pa leje. Po, është me leje adekuate. Pra është një objekt që është nisur dhe është ndërtuar pjesën më të madhe para se të vinë dhe ka kërkuar leje për modifikim të objektit. Pasi ka përfundu objekte, ka lip edhe një kashë, apo ju? Nuk ka përfundu objekte, ndërtime sipër. Në ndërtime sipër, ka kërku, ka bë kërkes, ka apliku për modifikim të aty, i ka marrë gjitha lejet, cilat janë punë për sëri, po them, të sektorit të urbanizmit, dhe ata e kanë vlerësuar. Mi më përgjigje njerëzit që përgjigje të gjojnë juve, se ta e kush do që letë vjen, letë vjen të unë në zyre. Një pa tjetër po, që stjaroj se ai objekt edhe njëherë po them, pra është objekt që pjesën më të madhe është ndërtuar para se të vi unë dhe vazhdon të është në fazën e kompletimit, për hir të vërtetës edhe mua më pengon, pse është dhënë leje me atë gabarit para komunës, sepse aty janë gjithë objekte tjera shumë më të vogla. Ju pengon, ai keni dhënë leje edhe për një kat shtesë. Jo, nuk flas, jo. Ne i kemi dhënë leje për, më thon për rregullim të hapësirave dhe nuk është e vërtetë se i kemi dhënë leje për një kat shtesë. Pra, ai ka kërkuar për, po jo, po prandaj po them. Ai ka kërkuar leje për rregullim të mbrendshëm të hapësirave dhe ne i kemi dhënë. Dhe lirish mund të vi edhe të sqarojmë se si ka qenë dhe çfarë leje ne i kemi dhënë kur kemi ardhur në krye të komunës. Për kamionet Marimang, qa të ndodhë tema e tyre, se përshorë dhe këto është, unë kam bombardu me pyti, se nuk përdi pse, të kujtë janë kamionet Marimang? Janë të... Një kompanie që ka të bëj, qëfar do lidi fare fisnore me ju, apo ju? Jo, jo, jo.
Tash, e i kënë këtë dilemë, se tri pytjet njëtën temësht. Tash, prandaj po theme dhe njëherë, të gjitha ta cilet më paradikojnë me përvojnë cilene kanë pasur më herët, pra në pamunësi që ndërmarje parkingjeve me borgjët cilat i kishtë të siguroj kamion të tilë dhe të punoj ma ta, ne bëm një furnizim publik, ne kërkuam nga qytetarët, ndërmarja në fakte e parkingjeve, kërkoj që kush ka kamion të tilë, tja ofroj në shërbim ndërmarjes me një marveshje të caktuar, dhe e ka qenë procedur shumë transparente dhe kush është paraqitur ka dhe për momentin në këtë form janë siguruar di kamion Marimang dhe me, më thonë, them përkushtimin më të madh dhe plotësisht pra me një përgjegjësinë më të madhe, po them që asnjëra nga ata nuk ka të bëjë. Kur fali dhe fare fisnore me ju. Mirë, është një dilemë që besoj që zotërit të cilët kanë parashtruar, ju a keni dhënë përgjigjen shumë. Falënderoj shumë kryetar, e çmoj shumë. Shumë shpejt kaloi. Shumë shpejt. U bë veç 10:51. Kërkoj ndjes regjia për të kalimin e minutash. Tani, nga çështjet e shtetit... Shumë tema të cilat duhet të flasim, se ne kemi arritur që inkasimin e të hyrave të arritim, ne kemi arritur që buxhetin e 2022-shit të realizojmë për 10 muaj 120% dhe shumë suksese, shumë suksese tjera, shumë suksese tjera të cilat ne kemi arritur dhe komunet e Tovës do tjetë një model i një komune të sukseshme. Nga një komune me borgje, me një administrator që orientuar, do tjetë model se si menagjohet me përkushtim një pushtet lokal. Ne së presim me shumë dasha mirësi të ishojnë numrat që do nëjë përcjellë, të i krasojnë me kohën kër ishet kandidat për kryetar, për pa përputhëm ato që kishte dhe që apë, i akuzonit zonin unë do ju dërgoj se tash si është situate e punësimeve të regullta dhe punësimeve të përkoshme. Me kontratën bi vepër dhe nga kjo agjensi në total të të varë përso veta paguin paga. Jo, tash kontratat bi vepër janë edhe njëherë posjaroj. Në kontratë bi vepër është edhe një ekspert cilën e kam thënë ushte. Është profesor... Po a thëmë publikisht, nuk janë punësime, duhet të sjarojë, dhe gjithë tjerve sa jesë të punësum kënë. Fatmir, duhet të sjarojë se kontratat në vepër nuk janë punësime. Profesor Gërçev, që është një ndër urbanistët më të njohur të Maqedonisë, është i angazhuar me kontratë në vepër, nuk është i punësuar në komunë të Tovës. Po e përmendet një profesor. Po është... Nëse keni 20 kontrata, nëse janë 20 profesor, po është Bajram Vardar. Është Bajram Vardar, një shqiptar me priardhje nga këtu që jeton në Turqi, një ekspert i urbanizmit i cilin e kemi angazhuar me kontratë në vepër për të përgatitur plane për komunën. Pra, janë vetëm të dim se për sa janë shpenzuar. Sqaroj opinionin që kontratat në vepër ne i publikojmë, janë publike, sa janë dhe në mbas tre mujë i publikojmë. Dhe se nuk ka njerëz të cilët marrin pagë rrinë shpejt. Në asë një moment dhe asë një forë. Në asë një fshat, në asë një krahin. Jo. Etash, ne do t'i dërgoj se për kontratat në vepër nuk flasim për punësime, po janë angazhime të njerëzve për qështje dhe nevojët të saktuara. Ti thu ka që njerëz ka të punësum në komunë. Ka që njerëz për mes agjensisë kemi punësum. Falemderit shumë kryetar, respekt. Zonja Zotrin, mbyllim Klik Plus për sonte, duke i falendëruar për vëmendje dhe gjitha komentet dhe pyetjet që dërguat derisa ishim bashkë me kryetarin në studio, të cilin gjë që më i shumë. Ju falenderoj për vëmendjen e mirë. Respekt kryetar, falenderit shumë.